Dhe më dhamë edhe një qmim tjetër. Se kam qmimin për një shokun tem, për një mikun tem, ashtë orkestrusi më i mirë i vitit, Artjon Çavili! Ajde, Artjon! Faleminderit shumë Blue Sky. Përshëndes edhe gjithë të tjerë që kanë studio, që ishin me të vërtetë në nivel ashtu siç duhet sa. Faleminderit. Exo. Mirëvjen.